I tha engjëjve për të tregu vlerën e njeriut, bëjini sexhde Ademit. Etapa e dytë që tregon dhembshurinë, që tregon dashurinë, që tregon sa na don neve i madhi Zot, nuk mjaftoi vetëm kjo e para. Ky ishte spektakli i parë. Spektakli i dytë, i madhi Zot mbasi e krijon Ademin, i thotë engjëjve dhe parisë së engjëjve të lartë, jo gjithë engjëjve, se ato janë me miliarda, me triliarda dhe madhërojnë Zotin e gjithësisë dhe kryejnë funksione të ndryshme në univers dhe jashtë saj. I madhi Zot thirri elitën e madhe të engjëjve, thirri Xhebrail Eminin, Mikailin, Israfilin, edhe engjëjt e tjerë që janë elita e lartë, brenda këtyre ishte edhe shejtani i mallkum, i cili ishte në atë kohë në rregull dhe ishte jetonte me elitën e lartë të engjëjve. Dhe mbasi e krijoi Ademin, mbasi ia nënshtroi tokën dhe gjithë universin, mbasi i tregoi se sa i mirë është ai me njeriun, i tha parisë së madhe të engjëjve bëni sexhde. Sexhdja është Madhërimi më i lartë që ne i bëjmë Zotit, por engjëjt edhe Iblisi, Shejtani, ishte për t'ia bërë për respekt, jo për adhurim. Ne ia bëjmë Zotit gjithësisë, vëllezër dhe motra që na ndiqni edhe që jeni këtu bashkë me ne, nuk ka gjë më të bukur se sa t'ia bësh Zotit sexhden. Pra t'i nënshtrohesh kujt, vetëm Zotit. Ka njerëz që thonë, jo, më nuk përulem unë. Qoftë se s'do t'i përulesh Zotit gjithësisë, do i përulesh pasionit tënd. Qoftë se s'do i përulesh pasionit tënd, do i përulesh njerëzve të tjerë. Prandaj kush i përulet Zotit s'i përulet askujt më kjo është identiteti, pavarësia, kuptimi më i madh i kësaj bote. Dhe Zoti i gjithësisë, Entel, i tha engjëjve për të tregu vlerën e njeriut, bëjini sexhde Ademit.